Përshëndetje, sot në lëndën e fizikës në përsëritjen e klasës së 11 do të shikojmë ekuacionet e zbërthimit radioaktiv, ligji zbërthimit radioaktiv. Pikërisht ne kemi folur për bërthamat e paqëndrueshme radioaktive dhe për rrezet alfa, beta dhe gamma. Duhet të themi që radioaktiviteti ku bërthama e paqëndrueshme lëshon rreze alfa, beta apo gamma është një dukuri e vetvetishme bërthamore dhe kjo dukuri nuk ka të bëjë me faktin nëse atomi është ionizuar apo jo, nëse ndryshon temperatura apo trysnia në atom, përsëri ky rrezatim ekziston dhe është i lidhur vetëm me bërthamën. Po, vërtet thërmia alfa del nga bërthama, sepse në vetvete thërmia alfa është bërtham heliumi. Po, beta minus dhe beta plus, pra beta minus, që është një elektron, del nga bërthama dhe beta plus, që është një antielektron, del nga bërthama, por si rezultati ndryshimeve në strukturë që pësojnë nukleonet brenda në bërthamë. Dhe pikërisht që beta minus të dali nga bërthama, duhet që neutroni të kthehet në proton dhe në elektron. Dhe beta plusi del nga bërthama, kur protoni kthehet në neutron dhe në antielektron. Pra, ndryshon në strukturë nukleonet brenda në bërthamë. Në zbatimin e këtyre dy barazimeve, si mund t'i quajmë, shikojmë që neutroni kthehet në proton dhe në elektron, duke zbatuar pikërisht ligjin e ruajtjes së ngarkesës. Meqense 0 është ngarkesa e neutronit, protoni e ka ngarkesën plus një njësi që është ngarkesa e elektronit, dhe elektroni e ka minus një, një minus një del 0, ligji ruajtjes së ngarkesës në të dy anët e barazimit. Ligji ruajtjes së nukleoneve ose të masës. Aja është një tek neutroni, protoni është nukleon, prandaj është një, elektroni nuk është nukleon, prandaj është zero. Një është në anën e majtë të barazimit, një plus zero është në anën e djathtë të barazimit dhe barazime një dhe ka vend ligji i ruajtjes së masës ose të nukleoneve. Pikërisht, duke ky zbatim që bën për ligjin e ruajtjes së ngarkesës dhe të nukleoneve vlen edhe tek ndryshimin në strukturë që pëson protoni duke u kthyer në një neutron dhe një antielektron. Cilat janë ekuacionet e zbërthimit radioaktiv alfa, beta minus dhe beta plus, ku bërthama nën X me Z protone dhe A nuklone, kthehet në një bërtham B, që është një bërtham e re, sepse ndryshon Z-i, që në rastin e zbërthimit alfa, është Z minus 2 numri i protoneve dhe A minus 4 numri i nukloneve, sepse thërmia alfa, që është bërtham heliumi, e ka Z-in 2, dhe numrin e nukleoneve e ka 4. Ky reakcion shoqërohet edhe me çlirim energjie. Pra, Z është numri protoneve në anën e majtë. Z minus 2 plus 2 është po Z numri protoneve. Më falë, Z është numri protoneve. Z minus 2 plus 2 është prap numri protoneve, që është i barabart me Z, dhe luhet dhe ruhet ligji i ruajtjes së ngarkesës. A është numri nukleoneve në anën e majtë. A minus 4 plus 4, që është përsëri A, ligji ruajtjes së nukleoneve në anën e djathtë. Pra zbatojnë të dyja ligjet. Po për zbërthimin beta minus, bërthama X me Z protone dhe A nuklone, bërthama N, kthehet një bërtham të re, ku Z është Z plus 1, pra shtohet Z me 1, numri nukloneve është A, sepse është elektroni i cili e ka Z-in minus 1 dhe nuk është nuklon, prandaj do të shënohet 0 tek numri nukloneve. Ky lloj zbërthimi shoqërohet dhe me daljen e një grimce të re që quhet antineutrino. Dhe zbërthimi beta plus, ku bërthama X me Z protone dhe A nuklone, kalon në bërthamën B Y me Z minus 1 numri protoneve dhe me A numrin e nukloneve, plus antielektroni që është E plus 1, sepse ka ngarkesën pozitive, nuk është nuklon plus neutrinon. Pra, në të treja këto ekuacionet, ne kemi zbërthimin alfa, beta minus dhe beta plus, ku kemi zbatuar dukshëm ligjin e ruajtjes së ngarkesës, duke barazuar Z-in në të dy anët, dhe ligjin e ruajtjes së masës, duke barazuar A-n në të dy anët e këtyre ekuacioneve.
Por, në zbatimin e ekuacioneve dhe në zgjidhjen e ushtrime, përveç ligjit të ruajtjes së ngarkesës dhe ligjit të ruajtjes së masës, ka vënë dhe ligji ruajtjes së energjisë dhe ligji ruajtjes së impulsit që neve do ta shikojmë, kur do të thellojmë më shumë në njohuritë që kanë të bëjnë me ekuacionet e zbërthimeve radioaktive natyrore. Pyetja është, nëse kam një mostër ose një substancë radioaktive, si zbërthehen atomet? Bekereli ka qenë i pari që tregoi që zbërthimi i bërthamave radioaktive nuk ndodh në të njëjtën kohë, por përfundimin e plot të teorisë nuk e bëri ai, po fizikantët më tutje. Dhe ligji i zbërthimit radioaktiv na tregon që nëse në një çast fillestar të kohës kam një numër në zero atomesh të substancës radioaktive, pasi kalon një farë kohe që njihet me emrin perioda e gjysmë zbërthimit, do të zbërthehet gjysma e numrit të bërthamave radioaktive. Që do të thotë, nëse në zero është numri bërthamave radioaktive në çastin fillestar të kohës, pas kalimit të periodës së gjysmë zbërthimit, që është një madhësi karakteristike për një lëndë radioaktive të dhënë, atëherë do të zbërthehet gjysma, pra do të jetë numri bërthamave të zbërthyera në 0 të dyta, që do të thotë, dhe numri bërthamave të pas zbërthyera do të jetë po në 0 të dyta. Dhe pas kalimit të dy periodave të gjysmë zbërthimit, do të zbërthehet gjysma e sasisë që ishte pas zbërthimit të parë. Pra do zbërthehet në 0 të katërta, që do të thotë, pas dy periodave të gjysmë zbërthimit, të pas zbërthyera do të jetë në 0 të katërta dhe të zbërthyera do të jenë 3 në 0 të katërta. Po të bashkoj pikat, ligji i zbërthimit dhe radioaktiv është një vijë e përkullur në mënyrë eksponenciale që kur të ja shkon në infinit, kam pa tjetër kjo vijë nuk e pret boshën e kohës, pra pa tjetër do të kemi bërthama radioaktive të pa zbërthyera. Pra, nuk mund të përcaktojmë kohën se kur një bërthamë radioaktive do të zbërthehen, por ama, ne dim të përcaktojmë që pasi kalon koha që njëhet me emrin si perioda gjysmë zbërthimit, gjysma e bërthamave radioaktive është zbërthyer. Sa me madhe tjetë vlera e kohës së gjysmë zbërthimit, aq më pak e pjerët do tjetë kjo vi, dhe sa me vogël, aq me pjerët do të vi via e grafiku të varsisës, sasisës, substancave të pas zbërthyera radioaktive, ndaj kohës. Do të quajmë njërë aktivitet të substancës radioaktive, madhësin fizike që të regon numrin dhe ndarjes së bërthamave radioaktive në njësin e kohës, njësia matë se saj është Becquerel, përshëndet të fizikantit Andy Becquerel, që vrojtoj për herë të parë radioaktivitetin tek bërthamat e urani. Me anë një shëmbullit të thjesht, le të shikojmë se çfarë ndodhë dhe cia sa është numri bërthamave të zbërthyera dhe të pas zbërthyera. Pikërisht, kemi një substancë radioaktive që ka 200 atome. Sa atome A janë zbërthyer, B nuk janë zbërthyer pas 3 periodash të gjysmë zbërthimit. Atëherë, për kërkesën A, pas një periode të gjysmë zbërthimit, meqense kemi 200 atome, do të zbërthehen 100, sa do mbeten të pas zbërthyera? Po 100. Pas dy periodave të gjysmë zbërthimi, do zbërthehet gjysma e kësaj 100-e që ka mbetur, gjysma e 100-s që ka mbetur e pas zbërthyer. Dhe 100 ishin zbërthyer më përpara, u bën 150. Sa kanë mbetur pas zbërthyer? 50. Pas tre periodave të gjysmë zbërthimit, na kanë mbetur 50 pas zbërthyer. Gjysma e tyre do të zbërthehet, pra do të zbërthehet 25, duke shtuar 175 bërthama të zbërthyera dhe 25 të pa zbërthyera. Që do të thotë, pasi kalon gjysma e periodës, zbërthehet 50% e mostrës radioaktive. Pasi kalon 2 periodat e gjysmë zbërthimit, janë zbërthyer 75% e mostrës radioaktive, pra kanë mbetur pas zbërthyer 25%. Pasi kalojnë 3 periodat e gjysmë zbërthimit, është zbërthyer 87.5% e mostrës radioaktive dhe kanë mbetur 12.5% e pa zbërthyer. Pra, sot, në njohuritë e sotme, ne pam që cilat ishin ekuacionet e zbërthimit alfa, beta dhe gamma, duke zbatuar ligjin e ruajtjes ngarkesës dhe ligjin e ruajtjes nukloneve, shkruan barazime që tregon se si një bërtham nën kthehet në një bërtham bi, që është një bërtham e re, treguam që nëse kam një mostër radioaktive, atomi
bërthama që do të zbërthehet, që është e paqëndrueshme, zbërthehet jo kur duam ne, ose nuk e gjejmë dot çastin kur ajo zbërthehet, pa ajo zbërthehet në mënyrë të rastësishme, por ama ekziston një kohë që quhet perioda e gjysmës së zbërthimit, që pas kalimit të kësaj kohe, gjysma e bërthamave të mostrës radioaktive është zbërthyer. Kështu, dhe me anë të një ushtrimi të thjesht, ne treguam se sa është numri atomeve të bërthamave të zbërthyera apo të pas zbërthyera pas tre periodave të gjysmë zbërthimit. Faleminderit.